أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريم ذل دريمة إذا كنت بتم الله عز وجل صلوات السلام وتيادرقين محمد صلى الله عليه وسلم Paqja dhe mshira Zotit Gjellewala qohë mbi të familjen e ti, shokët e ti sinqer besnik dhe mbi gjithë ata që pasojnë deri ditën e gjykimit. Të ndrua vëllezër dhe motra, jemi në ligjratën radhës tek ligjratat e syfyrit, ku jemi duke folur për mësimet dhe porositë nga libri i Allahut Azze wa Xhel. Dhe kemi arritur tek suraja e shumë dashur tek agjëruesit dhe agjëruesit, surja cila lidhet me muajin e bekuar të Ramazanit, e cila sure ka zbritur në Medinë sipas shumicës së dietarëve, krye me ta Ibn Abbasit radhiyallahu an, edhe pse kthehet mendon që ka zbrit kjo sure në Mekë. Sidoqoftë, shumica dërmuese krye me Ibn Abbasin thonë që ka zbrit në Medinë. Kjo sure është radhitur në Kur'an me numrin 97 dhe posëdon gjithsej 5 ajete o fjala për surën El Qadr. Sure e cila tregon për madhështitë, bukuritë e kësaj nate gjigante, kësaj nate të madhe të Kadrit. Tha Allahu Azza wa Jall, inna anzalnahu fi laylatil qadr. Ne e kemi zbritur Kur'anin në natën e Kadrit. Wa ma adraka ma laylatul qadr. E kush mund të ta shpjegoj ty se çka është realisht nata e Kadrit? Lejletul Qadri khairun min alfi shahr. Nata e Kadrit është më me vlerë dhe më mirë se 1000 muaj. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr. Angjëll pra dhe shpirti besnik Xhibril alayhis salam me lejen e Zotit xhelalu ala zbresin në këtë natë me të gjitha vendimet dhe caktimet që ka caktuar Allahu azza wa jall. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Kjo natë është paqe deri në lindjen apo agimin e ditës tjetër. Kjo sure ka emërtime të ndryshme, prej tyre është sureja El Qadr, prej tyre inna anzalnahu fi lejletil Qadr, prej tyre inna anzalnahu, edhe emërtime të ngjashme të tilla. Kjo sure prej gjërave që flet konkretisht kjo sure flet për madhështinë e kësaj nate të madhe që është fjala nata e Kadrit, e cila natë ka vlerë të veçantë dhe gjigante që është më me vlerë se sa 1000 muaj. Allahu Azza wa Jall ne ka begatuar në këtë natë gjigante duke zbritur tur Kur'anin në qiellin e dunjos nga Lauhim Mahfudhi. Andaj Zoti Xhelalu Ala e ka vlerësuar dhe e ka nderuar pra Kur'anin kur Allahu Azza wa Jall pra e ka zbritur në këtë natë të madhe. Andaj Zoti Xhelalu Ala e ka nderuar dhe na ka begatuar me këtë libër, dhe se kush ka punë me këtë libër do të jetë i respektuar pra dhe i nderuar nga Zoti Xhellahu Ala. Allahu na tregon për këtë natë në këtë sure se është natë e mirësive dhe begative, dhe ai i cili e gjallëron do thotë këtë natë duke shpresuar në shpërblimin e Allahut Azza wa Xhell ka marrit shpërblimin e Zotit Xhellahu Ala. Allahu këtë natë tregon për gjërat që ndodhin në atë vit, qoftë furnizim, qoftë vdekje, lindje dhe gjërat që i takon të tjera Allahu Azza wa Jall, dhe se kjo natë që nga perëndimi, pra duke filluar nga perëndimi deri në përfundimin e asaj dite në agim, do thotë e tërë nata është me hajër, e tërë nata është me mirësi dhe begati. Prej mësimeve që nxjerrim nga kjo sure është se kur ky Kur'an që kemi në duart tona thot Kur'an madhështor ka zbritur një natë e cila është madhështore. Natë me pozitë të veçantë e Zotit Xhellahu Ala ka zbritur pra në muajin madhështor, muajin Ramazan, andaj kërkohet nga ne që t'i kushtojmë kujdes veçantë këtij libri të Allahut Azza wa Xhell. Gjithashtu besimtarët duhet ta ndjejnë këtë libër shpirtërisht, nga se ky libër ka zbritur pra për ne. Është fjala e Allahut Azza wa Xhell, dhe Zoti Xhellahu Ala ka dashë që përmes këtij libri me na ngrit neve si umet i Muhamedit alayhis salam, nga sa njëkohësisht është pra nga libra që Allahu ka marrë për si për të ruaj, inna anzalnahu fi lailatil qadr, po inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
ne kemi zbrit Kur'an edhe ne do ta ruajm atë. Andaj Allahu e ka marrë përsipër që me ruajt këtë libër që nga zbritja deri në përfundimin e ditës së gjykimit, do të deri në përfundimin e kësaj bote dhe nuk do të ketë ndërhyrje njerëzore që ka pas tek librat e tjerë dhe se kush ka punuar me Kur'an Allahu e ka ngrit. Kjo natë është nga natët do thotë më me vlera dhe me pozitat e veçanta te Allahu Azza wa Jall dhe Allahu e ka veçuar këtë natë nga natët e tjera, andaj si shkak i këtij veçimi dhe këtyre negative Allahu pra i takon atij vetëm atij xhelalu ala falënderimi dhe mirënjohja. Besimtari duhet ta madhroj këtë natë Allahun Azza wa Jall të jetë më i kujdesshëm në shfrytëzimin e saj, kërkimin e saj në mënyrë që të shfrytëzoj dhe të thith vlerën dhe begatit dhe mirësi që Allahu i ka cekur lidhje me këtë natë. Nuk është shumë rëndësishme se sa njeriu jeton, sa i Allahu i jep gjatësi. E rëndësishme është që një natë e vlefshme, nëse e qëllojmë me Allahut kadrit, rritet gjatësia dhe e rëndësishme është që na ta mbushmi pra jetën me fjalë edhe me punë të mira. Nga se njëri më i keq ka thonë pejgamberi mentale umruhu wa sa'amalu. Njëri më i keq është Allahu, është ai te cilit Allahu i jep gjatësi dhe ai e mbush me gjunahe dhe me punë të këqija. Besimtari duhet me prit këtë natë, me kërkuatë, me i përvjel krahët edhe me kërkuat natë dhe me e shfrytzu këtë natë duke bërë punë të mira, duke bërë lutje Allahut azza wa jall. Gjithashtu engjujt jon krijesat e Allahut azza wa jall që lej asun Allah ma amaron, nuk e kundërshtojnë Allahun atë çka i dhuron Allahu subhanahu wa taala, dhe këto engjëj zbritin në këtë natë. Andaj nuk ndodh që këta engjëj me kërku Allahu diçka për tyre që ata mos me përmbush, andaj zbritin në këtë natë, saqë ka transmetime që kanë thënë, do thotë kanë transmetime që nuk do të ketë pllumë tokë në atë natë, që nuk do të ketë engjëj të Allahut azza wa jall. Andaj këta engjëj jon fisnik dhe kur zbrisin thotë nuk është e ullës që të na shohin në ndonjë gjendje kritike që gjendje e hidhron Allahun azza wa jall apo në gjendje të kasofyqjeve të ndryshme që mundet me ndodh. Në këtë natë besimtari e preokupon veten me gjëra vazhdimisht që e kënaqin Allahun azza wa jall dhe larguohet nga çdo gjë që e njollos këtë çështje. Nata e kadrit është një natë e cila apo të cilën Allahu e ka mbrojtur nga tmetat e mundshme. Në të nuk ka ligësi, është natë e tëra mirësi. Pra, është natë në të cilin natë ka bereqetet të mëdha të Allahut azze wa jall. Dhe se besimtari do të munduhet që këtë natë me kërku, me e arrit natën e kadrit normalisht, veçanërisht në 10-in e fundit, që ti gjallëroj këto nata me namaz, duke synu kënaqësinë e Zotit xhelalu ala, duke synu faljen e mëkateve, nga se ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin e Buhariut, men qama laylatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kush e kalon natën e kadrit me namaz vullnetar, pra me besim plot dhe shpresim në shpërbimin e Allahut azza wa jall, i falen gjunat e kaluara. Dhe normalisht besimtari kur e din që kjo natë u bë madhështore me zbritjen e Kur'anit, ti jep me kuptuar që Kur'ani ka vlerë veçantë Allahu azza wa jall. Dhe të gjithë ata se cilët janë përrestheje dhe nuk din me lexu Kur'an, nëse nuk prezentojnë, nuk shkojnë tek hoxha i fshatit apo ku mësojnë Kur'ani, atëherë merr iniciativë edhe organizon që atyre spaku Ramazan tu mësosh avetarin e Kur'anit, spaku ta fillojnë leximin e librit të Allahut azza wa jall, ngase ka thënë pejgamberi alayhis salam khayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama. Në hadithin e muslimit ka thënë i dërguari Allahut, më i miri për ju është ai i cili e mëson Kur'anin dhe u mëson të tjerë. Pra, e ka nxit pejgamberi alayhis salam, pejgamberi Allahut që të jemi sa më produktiv, sa më efektiv në familje, në shoqërinë, në vendin apo rrethin ku jetojmë, që nëse dim diçka nga kjo fe e bukur, nga Kur'ani famlar, këtë tua përcjellim dhe tua mësojmë të tjerëve, edhe mos bëhemi kopras në këtë çështje për shkak se kështu ka porosit Allahu azza wa jall. Gjithashtu transmetohet për Ebu Hurejrës hadithe që ka shënuar Imam Ahmedi në Musnedin e tij, thotë ju erdhi muaj i Ramazanit, muaj i bekuar i Allahut azza wa jall, në të cilin muaj Allahu ka bërë obligim agjërimin. Në të hapen dyrët e xhenetit dhe mbyllen dyrët e zjarrit, në të parangulosen shejtanët. Në të ka një natë e cila është më e mirë se një muaj. Andaj men hurim e khairiha faqad hurim. Kush privohet nga mirësitë e kësaj nate, ai vetë është i privuar i vërtet. Gjithashtu thotë këtë natë zbresin numri i madh i melekëve të Allahut azza wa jall, dhe kur zbresin ata do thotë
zbret bekimi dhe mëshira e Zotit Xhellevala dhe të gjithë njerëzit që tubuan, do thotë me lezu Kur'anin atë natë, po edhe në vetë të tjera, por në atë natë konkretisht, ata engjëj pra i rrethekojnë, do thotë i lëshojnë krahët e tyre, shenjë respekti ndaj këtyre njerëzve, që këta njerëz do thotë janë tubuan xhami me kërku dijen e Allahut Azza wa Xhel apo dije e Kur'anit dhe fesë, dhe normalisht e kanë bërë me sinqert. Ndërsa ruh është fjala për Xhiblin al-Islam, që do thotë Allahu e ka veçuar nga melekët e tjera për shkak vlerës së madhe që e ka, do thotë kjo melek të Zoti Xhellahu Ala. Kjo natë është e sigurt, nga se do thotë shejtani i mallkuar nuk mund të bëj keq apo nuk mund të dëmtoj askën në këtë natë, nga se e tëra pra është natë e begashme, në të caktuan çështet e përcaktuara të jetës dhe furnizimi i krijesave të Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu kanë thënë ulemaja, meleket i përshëndesin me selam ata që falen nëpër xhami natën e Kadrit deri në agim të mëngjesit. Dhe sa disa kanë thënë që nata e Kadrit është mirësinë të cilën nuk ka asnjë sherr deri në agim të ditës në vjem. Përcaktimi dhe shenjat e natës së Kadrit që kanë cek ulemaja duke u bazuar nga hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, as mundoni me Muhammedin e musnedin e tij nga Ubade ibn Samit, se pejgamberi ka thënë nata e Kadrit është në 10 netët e fundit. Kush i kalon të netë në adhurim, duke shpeshuar shpërblimin Allah të Azogjel, Allahu ja falë ati më katët të më pashme dhe të më vonshme. Në atë e katët është në netë tek, 29, 27, 5, 23 dhe 21. Andaj këto në atë pra kërkonë në atë në katërit. Thotë pejga mesram, në këtë hadith dhe thotë zinxhiri i gradës të cilët hadith, dhe thotë e ka shumë realisht këtë hadith Imam Muhammedin e Muhsinit e ti, edhe pse ulemoja kanë folur dhe saktësisht këtë hadithi, për shkak se do thotë janë disa shprehje të cilat këtë hadith do thotë nuk janë të saktësuara nga hadithe tjera. Për shembull thotë në shenja natës së katërt janë ato se ajo është e pastër dhe e ndritshme, sikur të ketë hënë që shkëlqen. Është natë e qetë, nuk është as e shumë nxehtë as shumë e ftoftë. Asnjë meteor në dëcesin e gjuhët nuk i është lejuar të shkëputet në mëngjes. Do thotë gjuhët, fjala për yjet që i gjunë shitarë të mallkuar, dielli lindi plot parrezë dhe duket sikur natë plot në mes të muajit. Dhe atë ditë nuk i është lejuar shejtanit që të dalë bashkë me linjen e diellit, për shkak të disa shprehjeve që gjenden këtë hadith, do thotë teksteve, disa ulemave kanë llogarit hadithin do thotë dhaif. E disa prej tyre për shkak se disa fjalë të hadithit kanë përfshirë me hadithe tjera të vërteta, emrin gatën e hadithit hasan li ghayrihim. Hadithet e tjera thotë që na transmetuan këtë drejtim është thotë se Abu Said al-Khudriu, se i dërguari i Allahut hyrë në itikaf në 10 ditët e para të muajit Ramazan, e bashkë me të hyjmë edhe ne. Mirë po ja Xhibrili dhe i tha, atë që e kërkon është para teje, i dërguari Allahut hyrë në dedikoh 10 ditët e mesme të Ramazanit. Por prap erë Xhibrili alesem dhe i tha, atë që e kërkon është para teje, pas kësaj pejgamberi me mëngjesin e ditës së 20 të Ramazanit ligjëroi dhe tha, kush ka hyrë në dedikoh me mua, le të kthehet nga se unë e pash natën e Kadrit. Por më doli, dhe thot nga mendja, aja natë është në 10 netët e fundit të Ramazanit, unë e pash në ëndër se bëja sejdë në baltë dhe në ujë. Ana xhamia ishte mbuluar me dega të hurmës, shikuam lart, por nuk shihnin asgjën e qiell. Pasfaq u përshitën disa re nga të cilat rashi. Pejgamberi selam na fali e un i pash në gjurmë në të gjurmët e baltës dhe ujit në baltën e tij të bekuar alayhi salatu selam, dhe me këtë u vërtetua pra ëndra që ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse një transmetim tjetër theksohet, kjo ishte në mëngjesin e 20 e 21, pra qështë të smetohet në dy sahihet e Imam Bukhari dhe Muslimit. Disa kanë thënë që nata e katët është nata e 23 duke u bazuar nga Abdullah ibn Unaisi, pra hadithi që ka transmetuar Imam Muslimi në sahihin e tij. Disa tjerë kanë thënë që është nata e 25 duke u bazuar në hadithin e Bukhariut ku transmeton Ibn Abbasi se pejgamberi ka thënë kërkojnë në 10 ditët e fundit të Ramazanit në netët e mbetura, në 9 netët e mbetura, në 7 netët e mbetura dhe 5 netët e mbetura nga muaji i bekuar i Ramazanit. Dhe normalisht u bëi Ibn Kabe që ka transmetuar Imam Muslimi në sahihin e tij, i cili thotë se nata e katërt sigurt është me natën e 27, nëse ka pe atyre që thonë natën e 29, dhe ka u bazuar në
hadithin e shënuar nga Imam Muhammedin nga Ubadej ibn Samit, se ky e ka pyetur pejgamberin për natën e katërt dhe ai tha, kjo natë është në Ramazan, kërkojeni në 10 ditët e fundit, nga sa ajo është në natën tek 21, 3, 5, 7, 9 apo në natën e fundit të muajit bekuar Ramazan. Gjithashtu Imam Muhammedi ka transmetuar hadithin nga Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, fjalën e musnedin e tij, ajo është nata 27 apo nata 29 thot. Vërtet në atë natë melekët zbresin në tokë, do thot saqë janë më tepër se gurët e im që gjenden në tokën Allahut azza wa jall. Tirmidhiu transmeton në sunnën e tij se pejgamberi sa më ka thënë nata e katërt, thot se do thot është në 10 ditën e fundit të Ramazanit, normalisht ka prej ulemave që kanë mendime të ndryshme dhe të gjithë kanë argumente të tyre, më rëndësi është natën e katërt me kërku në 10-ën e fundit, mos me u mjaftu vetëm me natën e 27, gase ajo natë pra lëviz me lejen e Zotit xhelle uala. Dhe besimtarët vazhdimisht duhet me lutë Allahun azza xhel, por këtë natë duhet me shpeshtu lutjet dhe duhet me shpeshtu doan, do thotë të cilën doa e ka shënuar Imam Muhammedi në musnedin e tij. Se Aisha thot e pyeta pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ja Rasulullah, nëse e hasi natën e katërt, çfarë duaje të them? Thuaj ai Aisha, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, o Zot, ti je falës e do falen andaj, më fal mua. Dhe është prej duave, do thotë që duhet më përsërit vazhdimisht njeriu, por në natën e katërt do thotë duhet më shpeshtu duan në fjalë. Gjithashtu inna anzalnahu fi lailatil qadr, ne kemi zbrit Kur'anin në natën e kadrit, kanë thonë ulemaja, është argument se Kur'ani është fjale Allah të zogjel. Kur'ani dhe ka zbrit nga Zoti Gjelle Uala. Dhe nuk është i krijuar që shtuajnë pra gjëhmit, motezilet edhe të tjeret. Andaj është fjale e Zoti Gjelle Uala që ka zbrit nga Allahu Azogjel dhe nuk është pra i krijuar. Është shuaj të natën e kadrit, lejle të kadr, nga se kadrë dhe thotë diçka që është e veçanë, diçka që ka pozitë madhe. Andaj kjo natë ka pozitë madhe të Allahu Azza wa Jalla dhe për këtë arsye është quajtur pra natë e kadrit. Nga se gjithashtu është quajtur e kadrit nga se këtë natë përsektuan disa gjëra madhore, gjatë vitit, qoftë jeta, vdekja, dhe thotë kush do të ketë shëndet, kush do të smuret, çka do të ndodhë, edhe gjëra të tjera të cilat do thotë ndodhin në këtë natë. Inna anzalnahu fi lailatin mubarak. Pra, ne kemi zbrit këtë natë në do thot Kur'anin në një natë të veçantë. Inna kunna mundhirin. Dhe ne jemi ata, do thot që ja trekim vetë njerëzve. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Natë, pra vendoset çdo gjë që don Allahu azza wa jall. Thotë Sejidi ibn Jubejri, fjala e Zotit, fiha yufraqu kullu amrin hakim, këtë natë vendoset çdo çështje të Allahut azza wa jall e të urtit. Thot emrus sanati ila sana illa al maut wal haya wal shaqa wal saada. Thot vendosen caktuan gjëra të cilat don Allahu subhanahu wa taala. Dhe normalisht te Allahu azza wa jall çdo ditë dhe çdo kohë është e veçantë, ku lejo min fuma fi shan, cakton Zoti xhelalu ala gjëra të cilat do thot janë jeta, vdekja, krijimi, furnizimi edhe gjërat e tjera. Pra Kur'ani e ka ardhë apo ka fillu në të zbret në natën e kadrit dhe normalisht ka vazhdu deri në përfundimin e jetës së Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhe përfundimin e mesajit të ti alaihi salatu wasalam. Dhe kuptuat pejgamberi sallam është mundu që këtë natë me shfizu dhe thot maksimum me bo ibadet kashi madri, kashi Allahu azza wa jall, dhe mos me lonë këtë natë që me shku hoq alaihi salatu wassalam. Dhe normalisht kjo not ka vlera të mëdha. Shuajtur pra çështja e Allahu lejtul qadr, nga se tregon për vlerën e madhe, pozicionin e saj të veçantë që Allahu azza wa jall, prej tjerave është se Allahu do thotë i ka shtyrë krijesat të hulumtojmë këtë natë. O madhrake me lejtul qadr, çka shtyrë ti me diçka shkosh natë katërt, ku e din ti shkon natë katërt? Dhe thot një farforme, Allahu e ka ngrejt vedi njërzore që të kërkojnë për beshjet e kësenazin nga sa është natë e veçantë. Pastaj është më vlerë se sa njëmi muaj. Pastaj në këtë natë, zbriti me leket Allahu të zaujel dhe zbriti atyre aludon në rahmet. Edhe mshirë Allahu të zaujel zbriti në momente kur musliman një në gjami e madhona Allahu të zaujel, pra zbriti e cila ka mendodh,
Ani pëse nuk i shohmi pra me lejket e Allahut subhanahu subhanahu taala, dhe normalisht aja nat e tëra pra është mirësi hajër deri në pra agimin e ditës së nesërme, aja nat e tëra është bereqet e Allahut azza wa jall. Gjithashtu prej qëllimeve të kësaj sure është i besimi në librat e Allahut azza wa jall, që konkretisht këtë rast është besimi në Kur'anin, që është fjallë e Zotit Gjelle Wala, që Allahu e ka zbrit me këtë liber, me të regu të vërtetën, dhe thot, me të regu rrugën e drejt, edhe normalisht e dyta është se Allahu e zbriti këtë liber në këtë natë, po të regu për mirësine dhe begatine, kësaj natë dhe këtë natë u bu halam më madhështore, pra me zbritin e Kur'anit, famlar librit e Allahut, subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, ulemaja kanë thënë që a është për qëllim fjale a Zotit që ka zbrit Kur'anin këtë natë për një herë, natën e katërt, apo e ka zbrit Kur'anin, ka fillun të zbrit e Kur'anin. Këtu kemi dy mendimet ulemave. Para është, ibtida u bitenzili hit, ose ibtida u tenzili. Dhe këtë natë ka fillu me zbrit Kur'anin Allahu Azza wa Jalla, dhe Kur'anin nuk ka zbrit i thëri për një herë. Nëse themi që nuk ka zbrit për një herë, atëre ka mundësi me qenë zbritja prej lohi mahfudhën e bejtul izze në qëllën e dunjas, e pastaj preja qëllë e dunjas ka fillu me zbrit me intervale kuhore. Për të syje, i dhëtuarët Mekës, i dhëtun për i gamirës amë duke thënë, më kare lëdhin e keferu, leula në zile alilu Kur'an në gjumët e wahide, surë Furqan 32, thënë ata që më humon Allah në azogjel, pse Kur'an nuk në ka zbrit për një heri, teri, për një shablon, Allahu aktheu atyre duke thënë, në të njëjtin ajet, këdhe alike në në thebbi të bihifu adek, ora të rënlehu të rtile, e ke me zbit Kur'anin ko pas kohë, jo për njëherë, në mënyrë që çdo zbitje të lej gjumë të zemra jote, të ngulitet në zemër, edhe të kemi lezu Kur'anin me lezim të letë. Dhe mendimi ulemava që se këmarët është se ka zbit nga qëllit, dhe thotë nga lohi mahfudhi në qëllin e dunjas, edhe kjo pra ka bas dhe normalisht është e vërtet nëse, thot është qëllimi që ka zbrit din pej lohi mahfudhën që në dunjas e pastaj prej që në dunjas ka zbrit që pas intervale kohore. Dhe kjo Kur'an, kjo libër e Allahut Azza wa Jall, është libër i njohur në Kur'an në Kerim, është libër pra i ndershëm libër i Zotit Gjelle Wala, është libër i cilë është i ruhtur nga Allahu Azza wa Jall. Allahu e ngriti, dhe thot, këtë natë, këtë Kur'an, me zbritjen dhe thot e librit e ti Gjellewala në natën e bekuar të kadrit për të tregu madhështin e kësaj nate dhe për të përmledh në këtë muj pra shumë gjera dhe begati madhështore të cilat dhe thot i përmledh vëtëm a i cili është i urë Gjellewala dhe a i cili dhe thot është i përkryrë dhe i patmeta Allahu subhanahu wa ta'ala. Me leket i ka kryu Allahu Azogjel nga drita dhe janë ushtarët Allahu Azogjel të cilët i kryjnë punë të Zotit Gjelle Wala, ka për tyre që merën me regjistimin e veprëve të robët të Allahut Azza wa Jall, ka për tyre që i rujnë robët të Allahut Azza wa Jall, dhe kryesori i Allahut Azza wa Jall është Gjibril Emini, dhe në nuk e dim numrin e saktë me lajkeve, nga sa Allahu ka thonë, huma ja'lemu, gjunud rabike illahu, në surën Muddathir, të rëzënjo, nuk e din numrin e caktuar të ushtrisë Allahut Azza wa Jall, pos Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe normalisht ato syshtan i nështron Allahut Azza wa Jall për çdo gjë. Allahu fa salam është pa që kjo natë për disa arsye se në ta ka shumë hajr, nga se bezbesin ta shumica e melekeve të Allahut Azza wa Jall. E dyta, dhe thot e shuaj që salam pa që nga se enne salim e minë shërë, ajo është e ruajtu nga çdo shërë, nga çdo belo. Prej dobive që mundemi me nxjerrë është se kjo natë, do thotë është natë e qetë, natë mesatare, nuk është ftoft as nxehtë dhe dallon nga natët tjera dhe normalisht ka mundësi ku dinë Ramazani për shembull dimrit ka mundësi me qëllu ftoftin më i madh ose kur është nxehtë ka mundësi me qëllu nxehtë më i madh, për të arsyeje disa fjalë më ka thonë që do thotë nuk ja vlen njeriu me kalu kohën tu lipsh shenjat e natës së katërt, por ja vlen më mundu për me kërku këtë natë madhështore.
Prej dobive që mund të me nxjerrë tjera është se Kurani është fjala e Allahut, ka zbritur nga Zoti xhelalu nuk është i krijuar as cilësi e krijuesit Allahut azza wa xal, dhe normalisht cilësitë e Allahut nuk kanë mundësi pastaj më qenë të krijuar, dhe një gjë e tillë është kundërshtim direkt me Mu'tazilet, të cilët kanë thonë se Kurani është krijes apo i krijuar nga Allahu azza wa xal. E dyta dobi është pohimi se Allahu është lart Zoti xhelalu ala, nga se zbritja e Kuranit ka ndodhur nga lart, e kjo ka ndodhur prej Allahut azza wa xal, dhe Allahu është do thotë mbi të gjitha krijesat e tij xhelalu ala, është mbi arshin e tij, dhe është do thotë Zoti xhelalu ala mbi arshin e tij subhanahu wa taala. Prej dobive është madhështia dhe qëndrëria e kësaj natë të Allahu azza wa xal. Prej dobive është se Allahu e beqoi këtë natë, dhe Zoti xhelalu ala çka doje ai zgjat, çka doje zgjat nga vendet, koha, ditët, natët azza wa xal, apo gjenjet, urabuke ja khlukume e shehu e khter, surën kasas dhe shëtet, Allahu, Zotë Jotë Muhammed s.a.s. krijon qka doje dhe zgjet qka doje. Gjithashtu, pohimi se melekët egzistojnë, janë kreset Zotët kryuar për e drite, janë ushtarët Allahu të zogjel, i zbatojnë për prekmeju urdhët e Zotët Gjellewala, zëbritin dhe ngritin lartek Allahu subhanu tala. Shive qartë dhe pohimi i Gjibrit asem që është nga melekët më madhështore, nga sa Allahu e përmendi dhe thot të ndarë nga melekët e tjera. Dhe parë është, për dubi e rallës është pohimi i caktimit Allahu të zogjel, se ka caktimit që ndodhin, pra caktimit të cilat janë vjetore, apo caktimit të cilat janë edhe forma të tjera. Këtu në pika të shkurta ishte ligjërata në lidhe me tefsirin, dhe thot, apo meditimin e surës El Qadr. Falem. Ju dëshoj syfir të lehtë dhe në takimin e ardhshëm do të demonstrojmë alhamdulillahi rabbil alamin.